Antartë Parti Social-Demokrate vendosën në makinat e qeverisë Kosovës letra ngjitse me targa që duken si ato të lëshuara nga Serbia për makinat e serbëve të Kosovës, në shenjë pakënaqësie me marrëveshjen një ditë më parë të arritur në Bruksel për shtensionimin e situatës në veriun e vendit. Sipas marrëveshjes Kosovë-Serbi që pasoi tensionet rreth vendimit të qeverisë në Prishtinë për të vendosur masën e reciprocitetit për përdorimin e targave të makinave, të shtunën duhet të largohen barrierat e vendosura nga protestuesit serb dhe njësitë e posaçme të policisë nga vendkalimet kufitare në venin e banuar me shumicë serbe. Forcat paqëruese të udhëhequra nga NATO-ja do të sigurojnë vendkalimet kufitare për 2 javë. Të premten, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, priti të dërguarin e Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, për të diskutuar si gjitha për aranjimet për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. A i tha në një postim në rritet sociale se forcët e këforit do të vazhdojnë të sigurojnë një mjedis të sigur dhe liri televizjes. Nga e hëna, si pas marveshës, do të zbatuat vënja e letrave në gjitëse në targat e makinave të të dyja palëve, deri në gjetën një zgjidhje përfundimtare për të cilën një grup punues do të fillojë nga puna më 21 tetor. Marveshja u përshëndet nga diplomatët perëndimor, ndërsa u kritikua ashpër nga partitë opozitare në Kosovë, të cilat thanë se me këtë qeveria e Kosovës hoqi dorë nga sovraniteti në veriun e vendit. Marveshja pritet të jap fund situatës në verën e Kosovës, ku grupe qytetarë serb edhe sot në ditën e 12 me radhë po mbajnë të bllokuara rrugët që shpihen në vendkalimin kufitare me Serbinë në Jarin dhe Brnjak, në shenjë proteste ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për targat e makinave. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.